Dega lokale e Partisë Demokratike në Elbasan ka denoncuar bashkinë e këtij qyteti për mungesë transparence në lidhje me paketën fiskale të taksave dhe tarifave vendore. Sipas antares së kryesisë së Degës së PD-s në Elbasan, Doris Madhi, bashkia po mban të fshehtë ndryshimet në paketën fiskale, duke krijuar konfuzion për bizneset dhe qytetarët, të cilët do të duhet të programojnë buxhetet për pagesat e këtyre tarifave. Sot, qytetarët e Elbasanit janë të shqetësuar, sot bizneset e Elbasanit janë të shqetësuar për faktin që akoma nuk din se sa është masa tarifore dhe taksat të cilat duhet të paguan gjatë këti viti ushtrimor në mënyrë të tilë që të arrin dhe të planifikojnë burimet e të ardhurave dhe shpenzimet e veta. Bëhet fjalë për tarifa shumë të rëndësishme, si që janë tarifa e pastrimit, tarifa e gjelbërimit, tarifa e ndriçimit, tarifa e kullimit të ujërave, tarifa e ujit të pishëm. Sipas demokratëve të Elbasanit, bashkia po shkel ligjin për informimin dhe konsultimin e dokumenteve publike.